Pasi i kanë mbyllur 30 dita gjyrim të muajt të Ramazanit, besimtarët musliman e Lezhë kanë festuar festën e Fitr Bajramit. Falja e namazit u bë në orët e para të mëngjesit në xhamin e qytetit, ku morën pjesë qindra besimtar, ku për shkak të pjesëmarrjes së lartë, një pjesë e tyre u detyruan ta kryenin ritualin fetar në pjesën e jashtme të xhamis. Në fjalën e tij përpara besimtarëve, Myftiu i Lezhës, Sadeddin Kotri, tregoi rëndësinë e kësaj feste duke kujtuar të gjithë ata që haxhëruan për gjatë 30 ditëve. Bajrami i vërtet është për ata që kanë sakrifikuar. Bajrami i vërtet është për ata që kanë ndarë të ngrënë të të birit për një muaj me radhë. Bajrami i vërtet është për ata që janë lutur Zotit të mëshirshëm. Bajrami i vërtet janë ata që janë falur ditë e natë gjatë këtij muaji dhe jo vetëm. Bajrami i vërtet është ai që ka dhënë sadaka dhe ka ndihmuar të varfërit, jetimët dhe nevojtarët. Pas faljes së namazit, Myftinia e Lezhës hapi dyert për vizita ku të pranishëm ishin autoritetet lokale, përfaqësues të politikës dhe komuniteteve fetare, të cilët uruan Fitr Bajramin. Është një fest shumë e madhe, shumë e shenjtë. Është kurorëzimi i gjithë sakrificave që besimtarët bënë për muajin e shenjtë të Ramazanit. Dhe urum që Zoti ja pranoft sakrificat, lutjet dhe gjithçka tjetër. Gjithashtu konfirmum dhe marrdhënien e shkëlqyer ndërfetare që Lezhë ka dhe pozitivitetin shumë klar që Komiteti Mysliman në Lezhë ka në jetën publike. Do t'ju urojë gëzuar në këtë ditë madhe të Fitr Bajramit, gëzuar gjithë muslimanëve mbar Shqipërisë dhe në të veçantë muslimanëve të bashkisë Lezhë. Një ditë e madhe për këtë komunitet që vjen masi muaj të madh, që është muaj i madh i Ramazanit, ku harmonia, mbështetja për të varfrit, agjerimi, sakrifica, gjitha janë pjesë e këtij muaji të madhrueshëm. Gëzuar gjithë muslimanëve të bashkisë Lezhë. Në këtë ditë feste, në këtë ditë të shenjtë feste, të uroj gëzuar Fitr Bajramin të gjithë besimtarve musliman kudo ku ndodhen brenda dhe jashtë trojeve tona, por veçanërisht Gjerastin, të urojnë përzemërsisht besimtarët musliman të Lezhës. Fitr Bajrami është një nga festat më të rëndësishme për besimtarët musliman.